Do të përshkroj rrëth 250 km me biciklet. Nga Lioni në Dijon të Francës vetëm për të përcjell skuadrën e zemrës. Ky është Irfan Ceroviku, tifozi i zjarrit i Trepçës. Ai ka vendosur të bëj këtë rrugëtim të gjatë për të parë klubin nga Mitrovica, në ndeshjen e parë këtë edicion në FIBA Europe Cup. Arsyeja që kam vendosur të shkoj me bicikletë për ta shikuar ndeshjen e klubit tim të zemrës, klubi Trepça, është sepse unë mendoj se udhëtimet të cilat i bëj me bicikletë nuk është e mundur t'i harroj apo t'i anashkaloj gjatë jetës time dhe dhe t'jesin gjithmonë në kujtimet e mia, për arsye se udhëtimet me bicikletë kanë sfida. Udhëtimet me bicikletë nuk janë asnjëherë të njëjta. Ceroviku zbulon se udhëtimi nuk do të jetë as pak i lehtë. Flet edhe për prishmëritë e përballjes mes Dijonit dhe Trepçës. Sigurisht që udhëtimi do të jetë i vështirë, për arsye se moti nuk është në favorin tim, dhe të ketë mat me erëra dhe dhe të ketë rikshje të shijet si pas meteorologve. Ne dim se aftësit e Dijonit janë më të mëlloja se sa të Trepçës në se morim parasysh lojtarët apo historinë e klubeve. Mirë po, një gjë duhet të adinë të gjitha ekipet janë aty për të fituar. Dhe unë sigurisht si një tifozi Trepçës, dhe të shkoj atë për ta përkrohur Trepçën dhe pse ju të morën një fiturje. Asgjë nuk është e pamundur. Për të do të jetë hera e parë pas shumë viteve që do ta shikoj në palestër një ndeshje të xehetorëve. Mje përqysh nga koha kur ka morën në Evropë, që tani u bën rreth 4 vite e gjysë në dhe të afrohur 5, nuk ka mundur të ngjitë. Dhe tani po e pres me padurim të mërkurën që ta shë për herë të parë klubin e Trepçës në Evropë dhe ta shë pas shumë kohë, pas 4 vjetë e gjithë në. Trepça do të ndeshet me Dijonin të mërkurën nga ora 20. Për kampionët e Kosovës është sezoni 2 të radhazi që do të marim pjesë në grupet e FIBA Europe Cup.